gjithëve. 87 net vetëdije qytetare, 87 net vetëdije kombëtare. Kjo protestë kaq e bukur nuk do ishte e mundur pa pjesëmarrjen e mërgatës tonë, e cila këtë verë ka vendosur që mos të bëjë pushime, por thjesht të protestojë deri në rrëzimin e Ramoviçit. Diaspora është me ne! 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 Historikisht, mërgata jonë ka lujt një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm. Por në epokën digjitale, mërgata ka qenë më e pranishme se kurrë. Pasi, epoka digjitale na e bën të mundur komunikimin në kohë reale. Dhe, për të rrëzu birin e djallit Satanin Edvin Ramovic, diaspora nga Australia, Amerika, Kanadaja, Zvicra, Gjermania, Italia, Greqia, Belgjika, Holanda, është e pranishme me ne çdo natë në shesh. E siç na e la amanet Gjergj Kastrioti, bashkimi bën fuqinë. Fjalën ja jap një djali i student dhe aktivist i cili në mërgatë ka bo një punë të mrekullueshme atje në Amerikën e Lartë, Albi Arapi. Bravo!